Turizmi bregdetar këtë vit në qytetin e Durrësit po përballet me një sezon të pazakont. Nga njëra anë, subjektet e turizmit duhet të punojnë për të siguruar të ardhura për vete dhe familjet e punonjësve të tyre. Nga ana tjetër, duhet të përshtaten me rregullat e reja anticovid. Për të kontrolluar zbatimin e këtyre rregullave, Drejtoria Vendore Durrës ka intensifikuar kontrollet e saj. Drejtues Agron Çeli, zëvendës drejtori policimit në komunitet në Drejtorinë Vendore të Policisë Durrës, mbrëmjen e djeshme inspektoi zonën bregdetare, pikërisht për parandalimin e përhapjes së COVID-19 dhe respektimin e masave. Çeli ishte në zonën e plazhit, por jo vetëm, ku inspektoi nga afër subjektet e fushës së turizmit, ndërsa më pas, në një prononcim për mediat, paralajmëroi se do të vijojnë kontrollet në teren për zbatimin e aktit normativ që ndalon muzikën në lokale pas orës 20 dhe nuk do të ketë tolerancë sipas tij për subjektet që do të kapen me shkelje. Jemi këtu në zonën e plazhit në Durrës, ku shërbimet policore të Drejtorisë Vendore të Policisë Durrës po organizojnë kontrole në të gjitha lokalet për zbatimin e aktit normativ numër 30 datë 20/7/2020. Shërbimet policore vazhdojnë kontrollin në të gjitha lokalet dhe konkretisht kërkohet zbatimi i këtij akti për mos lejimin e ushtrimit të aktivitetit në ambiente të brendshme, për lokalet dhe restorantet, për mos lejimin dhe mos funksionimin e lokaleve të natës si dhe të diskove dhe ndalimin e muzikës në këto subjekte, në këto aktivitete të mbas orës 20. Nga ana tjetër, zëvendës drejtor Çeli tha se gjatë inspektimeve në 24 orët e fundit janë vendosur 10 masa administrative ndaj bizneseve të cilat nuk kanë zbatuar protokollin anti-Covid dhe aktet normative. Deri tani, me së bashku me inspektoriatin shtetëror shëndetësor dhe subjektet tjera shtetërore, kemi organizuar kontrole të përbashkëta, janë vendosur rreth 10 masa administrative të cilat janë të natyrave të ndryshme, si për prishje të qetësisë publike, për organizim të ceremonive të dasmave, për shkaktimin e zhurmave dhe masa të tjera administrative. Duke falendëruar subjektet për mirëkuptimin, Çeli deklaroi se kontrollet do të vazhdojnë dhe kërkoi nga të gjithë që të zbatohen masat dhe protokollet e sigurisë me qëllim që të garantohet dhe të sigurohet jeta e të gjithëve.